Deputeti Partisë Socialdemokrate, Tom Doshi, është fritur në një takim nga banorët e fshatit Bardhaj të njësisë Rethina, bashkia Shkoder. Deputeti Doshi foli për premtimet e bëra edhe para 4 vitesh, siç është rrjeti ujësillësit në një gjatësi prej 4 kilometër, investime që do të vijojnë edhe në mandatin e ardhshëm pas zgjedhjeve të 25 prillit. Para 4 vjetëve keni bërë kërkesë që unë ja kam plotësu. Shumë kush që isë më ka votu atëherë besoj se ashtë për numër apo. Sonë pramtimet i maj. Por sot ju shot bashkum të majtë të djathë me qërin vetën që të mështet një partinë socialdemokrate dhe gjithë kandidatë e kësaj partije. Dje që Shkodra është pa kryetar bashkijet të zgjedhur legjitim dhe ne shumë shpejt do kena zgjedhje lokale dhe do të jenë ata në bashk prapë për Partinë Socialdemokrate që ne të plotësojmë gjitha kërkesat që keni për infrastrukturën këto në këtë zonë. Banorët e fshatit Bardhaj të njësisë Rethina u shprehen se jetojnë me njësër problematika kryesisht në infrastrukturë. Pavarësisht kërkesave nga ana e tyre, banorët i treguan deputetit Doshi se bashkia Shkodër i ka lënë ares dhe se e vetmja shpresë për ta është Partia Socialdemokrate. Si kena bo kërkesë sozër, se që fa rrugët kena, si kalojnë fëmija, si kalojnë makinat, po që kena shumë problem, 40 ekonomi, që edhe një atjatë rrugë, na e kena shumë problem. Kërkoj që më nash përbles, më nga matë rrugë. Në s'po kërkojmë asë punë, se në të zëtë e gjajmë vetë. Të pakten, në rëqimin, me pas në fije të regullë. Për hatër, e me shpresë të ti, si njëri hëman, me në një mujë fikë. Ne jetojmë bashkë të bregu i kirit, edhe ashtë të nashkatu problemi kirit. Na ka na bërë në bashki, por nuk ashtë bërë asë i gjatë dhe me thonë ashtë të na gryj kiri rrugën, edhe të rrezikojmë në hionë në për shpia. Banorët e fshatit Bardhaj të njësisë Rethina i dhanë mbështetjen e plot deputetit Tom Doshi, ndërsa u shprehen se vota e tyre do të jetë për Partinë Socialdemokrate në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit.